Albin miku im, shumë faleminderit për mundimin me të drejtuar. Do kishim dashur të të prisim dhe të prisim me diell, nuk ja dolëm dot. Megjithatë, mbase ky shi që vazhdon insiston, është një augur i mirë për bereqet në gjithë punën tonë përbashkët. Dashur Edi, ne po mbjellim bashk, e do të na duhet edhe shumë diell, edhe shumë shi, pra që të dyja do të na nevojiten për frytet të cilat duhet t'i gëzojnë e do t'i gëzojnë qytetarët tonë në të dy anët e kufirit, të cilin gjithnjë më shumë po e liberalizojmë e relativizojmë. Një nga një, një pjesë e tyre janë zbatuar plotësisht, një pjesë e tyre janë në zbatim, një pjesë e tyre kanë ngecur. Janë evidente që ka pasur ngecje, mirë po të gjitha ngecjet dhe vështirësit, neve vetëm sa na entuziazmojnë e na shtojnë zelin për t'i tejkaluar ato. Për sa i përket Ballkanit hapur, kemi sigurisht dy qasje qëndrime, opinione të ndryshme. Këto opinione të ndryshme në raport me Ballkanin e hapur nuk përbëjnë asnjë pengesë për të fuqizuar marrëdhëniet mes nesh. Nëse do më lejoni t'i referohem Shqiponjës me dy koka, është një trup i vetëm, ku njëra kokë she nga njëra anë dhe koka tjetër she nga ana tjetër, por trupi që ndronë drejtë. Që do thotë Shqiponja është krejtësisht e informuar vizualisht në 360 gradë. Mos kini asnjë dyshim se Shqiponja me dy koka rrezikohet që të kapet në befasi nga njëra anë apo nga ana tjetër, pasi i kontrollon me sy të dy anë. Në një intervist keni deklaruar që në një referendum pasor do të votoni pro bashkimit kombëtar. Cila do të ishte vota juaj, zotëri Rama? Unë do bëja një shkelje të ligjit për shëtsinë e votës, do votoja hapur pra, që t'jemi të qartë. Me që ju më provokoni, po ju provokoj dhe unë them që kjo do ndodhi. Unë nuk di kur do ndodhi, nuk di si do ndodhi, por që kjo do ndodhi një ditë, unë them që po. Mua më duket që ka më shumë një mos kuptim se sa keq kuptim te çështja e bashkimit të shqiptarëve, prandaj nuk mund të vendosemi ne mbi procese të tilla historike e të përcaktojmë data e mënyra.